Përshëndetje të nderuar teleshikues, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve, ku ndër të tjera do të ndiqni. Kryeministri Edi Rama njoftoi se duke nisur nga java e ardhshme do të zgjerohet orari i bërjes së pazarit, ndërsa nga 4 maj nis lehtësimi i lëvizjes së mjeteve dhe këmbësorëve. Por shkollat thaj se vendimi pritet të merret javën tjetër, ndërsa njoftoi faljen e tatim fitimit për biznesin e vogël për këtë vit. Shqipëria regjistron sot 25 raste të reja me Covid-19, ndërsa 17 prej tyre janë në Kruj, ku pjesa më e madhe janë punonjës fasonerie. Sot policia gjobiti dhe 3 punonjës të fabrikës të këpucëve, ku u shfaq rasti i parë, ndërkohë mjeku i shëruar Rolando Xhaxho tregon për Top Channel si e fitoi betejën me Covid-19. Çmimet e rritura të frutave dhe perimeve në këtë kohë pandemie të konfirmuara nga Instat, tregtarët, por dhe konsumatorët kanë ndikuar në çdo familje. Gazetarja e Top Channel bëri blerjen për një familje me 3 persona dhe tregon kostun e një dreke pa teprime. Arti është në zi pasi u shua një nga ikonat e kinematografisë shqiptare. Aktori, skenaristi dhe regjisori i njohur Rikard Ljarja u nda nga jeta në moshën 77 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Familjar, miq dhe kolegë i dhanë sot lam të mirën e fundit sipas amanetit që kishte lënë, të prehej në Shkodër. Kryeministri Edi Rama njoftoi se duke nisur nga java e ardhshme do të zgjerohet orari i bërjes së pazarit, ndërsa nga 4 maj nis lehtësimi i lëvizjes së mjeteve dhe këmbësorëve. Për shkollat ai tha se vendimi pritet të merret javën tjetër, ndërsa njoftoi faljen e tatim fitimit për biznesin e vogël për këtë vit. Nga e hëna 4 maj, do ta lehtësojmë shumë lëvizjen brenda qyteteve. Qoftë me këmbë, qoftë me makinë, madje pa e kufizuar vetëm tek makinat që duan të shkojnë në punë. Deri fillim javën tjetër do të kemi një vendim për shkollat dhe universitetet. Nuk është e lehtë. Para risku, nëse i hapim shkollat, është shumë i madh. Sidoqoftë, ne po i vlerësojmë gjitha dhe do kemi një vendim javën e ardhshme edhe për këtë. Do ta kemi dhe ne planin ton për turizmin brenda majit. Shpresoj brenda gjysmës së parë të majit, duke parë gjithmonë me vëmendje dinamikën e epidemisë, sepse është shëndeti mbi të gjitha dhe nuk do lejojmë për asnjë arsye që të degradojë gjendja solide që kemi sot në frontin shëndetësor, pavarësisht stresit që prodhon me shumicë për të gjithë ne për arsye të ndryshme fronti i jetës përditshme. Së pesti sot ka shkuar në 52.000 numri atyre që kanë përfituar pak në luftës. Tatim fitimi i të gjitha bizneset vogla për vitin 2020 është falur. Por ama, çka është paguar dhe do vazhdoj të paguhet, janë sigurimet dhe natyrisht TVSH-ja. Këto do vazhdojnë. Shqipëria regjistron sot 25 raste të reja me Covid-19 që e çon bilancin në 609 të infektuar, por për herë të parë që nga shpërtimi i epidemisë në Tiranë nuk është regjistruar asnjë rast i ri në harkun kohor të 24 orëve. Ndjegim Alma Demirajn. 25 raste pozitiv me Covid-19 janë regjistruar gjatë 24 orëve të fundit në vendin tonë, duke e çuar në total numrin e të infektuarve në 609. 17 raste kanë rezultuar në Kurbin dhe 8 të tjera në Kruj. Por për herë të parë, Tirana nuk ka shënuar asnjë rast pozitiv me koronavirus gjatë 24 orëve të fundit. Vijon hetimi epidemiologjik dhe gjurmimi i kontakteve në Kruj, ku kanë rezultuar 17 persona pozitiv dhe në Kurbin ku kemi 8 raste të reja. Deri në këto momente janë testuar 6.017 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me Covid-19 609 raste. Gjatë 24 orëve të fundit, 18 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke çuar numrin e tyre në 345.
Deri më sot, 26 qytetarë kanë humbur betejën me COVID-19, pavarësisht nga përpjekjet e jashtëzakonshme të stafeve mjekësore për ta shpëtuar atë. Në të dy spitalet COVID janë duke marrë trajtim mjekësor 40 pacient. Shifër kjo lehtësisht e menaxhueshme nga stafet mjekësore të dy spitaleve. Në shërbimin infektiv janë 32 pacient, 5 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa në spitalin COVID-2 në Shefqet Ndroqi janë duke marrë trajtim mjekësor 8 pacient, 5 prej tyre në terapi intensive. Në Kryj shkojnë në 40 numrit infektuarve, ku pjesa më e madhe janë punonjës fasonerie. Sot policia ka gjobitur edhe 3 punonjës të fabrikës së këpucëve, ku shfaq rasti i parë. Në Kryj ishte Andi Bora. Kryja po kthehet në një vatër të nxehtë të koronavirusit. Në vetëm 24 orët e fundit numërohen 17 raste të reja, duke çuar numrin në total të prekurve me COVID-19 në 40 persona. Është pikërisht fabrika e këpucëve pas kësaj porte gri, e cila ka prodhuar shumicën e rasteve të prekurve në këtë qytet, saktësisht 28 punonjës dhe 5 familjar të tyre. Që prej datës 15 prill, ky biznes fason është mbyllur nga inspektorati shëndetësor. Drini Masha, përgjegjës i zyrës së informacionit në Bashkinë e Krujës, thotë se pasi kjo fasoneri nuk respektoi rregullat e distancës dhe higjienës duke prodhuar raste të prekurve me COVID-19, bashkia ka shtuar masat. Dhe jo rastisht 3 subjekte në Kryj janë gjobitur për shkak të mosmarrjes së masave të duhura sipas udhëzimit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Një nga këto 3 është edhe fasoneria ku është vatur? Po, është një nga këto 3 është një nga fasoneri që tashmë përflitet. Fakti që kemi pra rastet e fundit, pra 24 orët e fundit, kemi 8 raste pikërisht vetëm nga ajo fasoneri, vetëm në qytetin e Kryes flas, tregon edhe një herë që po, është si pasojë moskujdesit dhe mosmarrjes së saktë të distancave. Kthimi i Kryes në një vatër të koronavirusit duke se ka shtuar vigjilencën dhe rritur ndërgjegjësimin e qytetarëve. Keni frikë nga situata? Kina. Po keni respektuar rregullin që ndroni në shtëpi? Në shtëpi, edhe i dhurat s'kam kartë, edhe kofshat buke se kam me marë, për këtë salsa tajk, po të kthehen prej salsa tajkut. E prisni të ndodhte në një fasoneri kjo? Të shti, të dinte ajo punë, do ishte mbyllur përpara. Po, thjesht është leku që të rrenë. S'kam frikë, duhet të ruhesh, por rujtë vetën pse ke frikë. Duke qenë se Kryja tash është kthyer në një vatër, keni frikë se mos ndoshta personat që vinë për blerë në biznesin tuaj mund të jenë të prekur? Po tani ne në kontakt me njerëzit jemi gjatë gjithë kohës. Punonjësit e fasonerisë, që tashmë është kthyer në vatërën e COVID-19 në Kryj, duhet të qëndrojnë të vetë karantinuar, por 3 prej tyre e kanë thyer këtë rregull. Kontrollet e policisë nuk i kanë gjetur ata në shtëpi dhe për këtë arsye, ndaj të 3-ve janë vendosur gjoba prej 700.000 lekësh. Por krahas thyrjes së rregullit të vetë karantinimit nga 3 punonjësit e fasonerisë, Kryja duket se ka pasur probleme edhe me hapjen e lokaleve. Për këtë arsye, 5 administratora apo pronar lokalesh janë ndëshkuar me gjobë nga policia. Për Top Channel nga Kryja, Andi Bora. Mjeku i njohur Orlando Xhaxho është mes të shëruarve të ditëve të fundit. Ai ka qenë gjithmonë mes pacientëve, por këtë herë ishte njëri prej tyre. Ai tregon në një intervistë për kolegen tonë Alma Demiraj se si u prek nga COVID-19, dyshimet për temperaturën e ditëve të para dhe se si fitoi betejën me sëmundjen. Profesor Xhaxho, përshëndetje. Si jeni? Ju tashmë keni lënë ambientet e spitalit dhe jeni kthyer në shtëpi. Sigurisht jam mjaft optimist. Falë gjendjes time të mirë shëndetësore, në të cilën sigurisht u involuan të gjithë kolegët e mi. Kur filluan simptomat e para? Shiko, simptomat e mia u shfaqen duke punuar dhe unë nuk e besoja, sepse praktikisht fiziku im është shumë i fuqishëm, nuk bëj nga asnjë lloj sëmundje, por ajo që më shqetësoi fakti është që filloi me një temperaturë të cilën unë e tolerova 3-4 ditë në punë, në ditën e 5 ose 6, nëse mbaj mend, filluan të temperaturat të mos binte. Dhe kjo më do të planifikova një skandër, kështu tash pa e bëj thjesht për të menduar për të parë ndonjë, ku ndërkohë bëra dhe testin dhe doli pozitiv dhe u detyrova të shtrohem në spital. Unë pata temperaturë dhe humbje të shijes, dhe dëshirës për ushqim.
Këto dy shenjat e para që nësa ditën e 5 të 6 filloi dhe mbajtja e frymës ose ulja e parametrave të oksigjenimit, që unë fatmirësisht i monitorizonja, fatmirësisht e dija situatën dhe ajo më trembi më shumë që unë detyrova që të shtrohem në spital për faktin për të pasur një asistencë më të mirë nga kolegët e mi. Në këtë histori të Covid-19-s, ju nisët duke monitoruar parametrat e atyre që ishin në reanimacion, por ju vetë patët nevojë të shkoni të merrni terapi intensive? Unë fatikisht improvizova një nga dhomat e spitalit efektiv të kompletuar me gjithë mjetet e reanimacionit. Nuk u futa në reanimacion dhe si thush në një farë mënyrë drejtoja vetë mjekimin tim sepse koshiencën e kisha në rregull. Edhe një gjithë bukur që pata, që bëhet them, karakteristike që gjatë gjithë periudhës të vështirë, ajo që më pëlqente ishte të dëgjoja muzikë. Ju në fakt keni qëndruar 17 ditë disi gjatë në spital, apo jo? U vështirësua gjendja juaj shëndetësore? Fatmirësisht jo, sepse me këmbguljen time, unë duke qenë mjek reanimator dhe duke njohur mirë fazat, mendoja dhe duke manevruar me anë të respiratorit, duke përdorur regjime të ndryshme pa intubim, arrita ta kaloj atë periudhën 2-3 ditore. Se pastaj mbas 3-4 ditësh po kalova atë periudhë, pastaj fillon dhe ambientohet organizmi dhe e shmele. Ajo që më shqetësonte është sepse nuk njihet akoma se si çfarë pasoja le kjo lloj virusi. Teoritë e ditëve të fundit në studimet shoqërohet dhe me ajo që quhet vaskulit, që është sëmundje e përgjithshme të gjithë vazave të organizmit, përfshit koronareve, përfshit të zemrës, përfshit vazat e gjakut, të pulmoneve dhe të gjitha me radhë, që mund të kenë ndërlikime. Dhe kjo më preokuponte më shumë mua se sa vetë patologjia bazë pulmonare në cilën ajo u shfaq tek unë. Faleminderit që pranuat të bënit këtë intervistë me ne të parët dhe ne urojmë shërim të plotë sa më shpejt. Çmimet e rritura të frutave dhe perimeve në këtë kohë pandemie të konfirmuar nga i shtat, tregtarët, por dhe konsumatorët, kanë ndikuar në çdo familje. Gazetarja Top Channel bëri blerjen për një familje me 3 persona dhe tregon koston e një dreke pa teprime. Ndjekim Rudina Muçën. Ndodhen pranë tregut të frutave e perimeve në zonën e Vasil Shantos. Këtu kanë 2000 lekë të reja dhe do të bëjt disa shpenzime për të ngrënë një drek normale. Shkojmë shohim mbar se sa do të shpenzojmë. Të lutem më fut 2 kokra limona dhe një tuf majdanozi. Faleminderit. Deri më tani kam marrë vetëm perime dhe akoma fruta dhe më kanë mbetur 1500 lekë të reja. Vazhdojmë pazarin. Këto shpenzime që unë sapo bëra pranë tregut të frutave e perimeve pranë Vasil Shantos më kushtuan 730 lekë. Duhet të llogarisim që dreka nuk është ende gati, pasi do të blejmë bukën dhe minimalisht 500 gram mish. Duke mos përfshirë çmimin e energjisë elektrike, ujin, erëzat, vajin, një konsumator shqiptar, një familje për 3 antarësh, minimumi i duhet 1200 lekë të reja. Mirë të rritë pak ato, si mesat të... Çfarë bleve tani? Domate? Moll? Cilësi e dobe, për 1000 lekë, asë i gjakë. Sa lekë harxove me domate dhe moll? 1100 lekë. 1000 lekë që ishe kile domate dhe 1000 lekë ishe kile mollë. Për mollë jetë cilësi e lartë. Krahasuar me një javë më parë, a janë rritur këto çmime? Edhe me 800 lekë pas blej mollë. Xhinxera ka pas luan atje çmime. Ne kemi shit 4500 lekë me kile, se shitim tani e kena marrë 6000 lekë me shumicë. Sa detyrohesh tash? 6500 lekë. Kaq, se më tepër nuk është e dot. Qamet i zi. Kush janë më shtrejt? Ja. 1400 këto. Po fruta perimet? Si u duket? Të gjitha në qamet jemi, ne jemi pensionista. Nuk ka vetëm vullnetarë që organizojnë institucionet. Kristi Gongo na tregon nismën e një grupi të rinj që ndihmojnë të moshuarit e lagjes me bërjen e pazareve, pasi ata duhet të qëndrojnë në izolim në shtëpi.
Të moshuarit janë më të rrezikuarit në këtë kohë prej koronavirusit dhe janë ata që duhet të qëndrojnë gjatë gjithë kohës të vetë izoluar në shtëpi për të qenë të sigurt. Por kush do u bëj pazaret moshuarve të vetmuar? Kranisma së Bashkisë Tiranë adopton një gjyshe, është edhe nisma tjetër ku janë pusua të ndryshme të ngjitura në pallate, të rinj të ndryshëm dalin vullnetar për të kryer shërbimet që kanë nevojë të moshuarit. Por ne sot jemi me një nga vullnetaret, Kamela Banushi, për të shkuar në shtëpinë e 9 vjetoret. Kamela, si keni gjetur 9 vjetore? Atëherë ne jemi banor të një zone të njësisë numër 3 në fakt, dhe patjetër që gjithë e dim ku kemi të moshuar që janë të vetmuar, me qoftë vetë, qoftë me anë të shoqërisë apo kushdo që mund të ketë një informacion të tillë, 9 vjetore ka qenë një nga këto raste. Kjo është jashtë. Në 9 vjetore jeton me bashkëshortin. Në vjetore si jeti sot? Mirë se vini, unë ju falenderoj nga zemra. Vjetore, sa kohë ke që je izoluar? Unë po bëj një muaj e gjys. Nuk kam dalë, veç edhe bukën jam të pa vetë. Na erdhi dhe në moment në fakt që gjithë dashurinë dhe përkujdesjen që na kanë treguar gjyshe gjithë këto vite ta kthejmë në një moment të tillë. Asnjëherë në të njëjtën nivel në fakt, po unë me nëna Vjetore folim telefon në fakt. Edhe i thash listë vogël kam pas sa për me gjërat e përditshme. Të gjërat vogël. Listën për pak do vi këtu. U falenderoj shumë e shumë. Rishihemi pra. Tani do shkojmë në market. Po, tash do blejmë këto gjërat që na ka shpërthyer 9 vjetore, çai duhet për sot. Dhe do t'ja çojmë prapë. Kamela, kështu është dita jote që prej koronavirusit? Përgjithsisht po, jemi munduar të zbatojmë në fakt edhe ato kushtet e sigurisë, respektojmë oraret, por brenda të gjithë orarit televizis jemi munduar që të ndihmojmë sa më shumë pensionistë mundemi. Çfarë ke kuptuar, Kamela, këto ditë? Atëherë, në fakto kanë qenë ditë shumë të vështira për të gjithë dhe mendoj që ajo çfarë ka rëndësi në fund të ditës, jo vetëm në këtë situatë, por gjithmonë në situata të vështira është solidariteti. Është gjëja më e bukur në fakt, sepse të tilla vlera të shoqërisë dalin më bukur në situata të vështira. Ku nga ana tjetër prindërit e tu qetëson? Në fakt qetësohem dhe kryesisht qetësohem unë shumë sepse duhet të jem dyfishme e kujdesshme që kur shkoj tek ata, mos kem bërë asnjë dëm pastaj. Por mendoj që edhe ata janë shumë të lumtur nga kjo. Erdhëm prapë, ne? Besoj se lista është e plot. Të na sajër të duash, ti numrin tonë ke, që këshuj një telefon dhe ne jemi këtu. Ju faleminderit. Të urojmë gjithë mira. Me kaq kaloft gjithë bisikletë. Për kreun e Partisë Demokratike, strategjia e qeverisë nuk është efikase. Lulzim Basha tha se gjendja në vend po rëndohet çdo ditë, sepse ekonomia po shkatrohet. Ndërkohë përmes së ish-deputetit Ali Beaj, Partia Demokratike denoncoi se pas blerjes maskave me 2 fishin e çmimit të tregut, qeveria ka bler kite për testimin e qytetarëve me 4 fishin e çmimit të tregut. Ndjekim bashk Elda Mengën. 5 javë nga nisja e karantinës, Lulzim Basha akuzoi kryeministrin se ka dështuar me përballimin e pandemisë COVID-19, si në aspektin ekonomik, ashtu edhe në atë shëndetësor. Boshti kryesori i akuzës së Kryedemokratit ishte mungesa e ndihmës ndaj biznesit, si dhe tenderat korruptiv. Sot duhet shpërndaj paketa e dytë e ndihmës, por dhe ky ishte vetëm një premtim tjetër bosh. Njerëzit duhet marrin menjëherë ndihmën financiare që u takon. Bizneset duhet mbështeten që të mos falimentojnë e të mos detyrohen të largojnë njerëzit nga puna. Ekonomia duhet ndihmohet me të gjitha mënyrat që të mos bjerë në humner. Parat janë, por Rama zgjedh që ato të shkojnë për tendera korruptiv dhe për koncesione dhe jo për qytetarët.
Në daljen e tij për mediat, kryedemokrati nuk u ndal të replikonte me kryeministrin, por i dha jehon edhe një herë më shumë kërkesës kryesore të opozitës për shtim të kiteve testuese. Por vetëm pak minuta pas thirrjes së kryedemokratit, nga e njëjta seli u publikuan të dhëna se si përmes kontratave sekrete, shteti blen kite testuese 4 herë më shumë se vlera e tregut. Nga 21.000 lekë që kanë çmimin maksimal në treg, qeveria blen 85.000 lekë një kit testimi. Të blesh 4 herë më shtrenjtë një testim do të thot 4 persona më pak të testuar. Ky është krim. Mes 17 profesioneve të lira që janë përjashtuar nga paga e luftës, ka ardhur reagimi i parë nga njëri prej tyre. Avokatët firmosën një peticion në të cilin kërkojnë vëmendjen e institucioneve për të rihapur procese të gjyqësore. Ndjekim Anila Hoxhën. Në datën 22 prill skadon vendimi i qeverisë së gjyqësorit që e futi drejtësinë në karantinë në kuadër të pandemisë COVID-19 me përjashtim të çështjeve urgjente dhe të ngutshme. Çka do të thotë se pikërisht në këtë datë Këshilli Lart Gjyqësor do të mblidhet për të vendosur nëse drejtësia do të vazhdojë në të njëjtën gjendje apo do të duhet të dalë nga karantina. Avokatët nga ana e tyre mendojnë se duhet të rinisin sa më shpejt proceset gjyqësore dhe për këtë gjatë ditës kanë firmosur një peticion me 10 pika, me së cilave kërkohet jo vetëm hapja e dyerve të drejtësisë, por edhe kompensimi financiar. Ne kërkojmë adoptimin e një plani masash për vijimin e nisjen e menjëhershme proceseve gjyqësore dhe hetimore për të gjitha rregullat që garantojnë mos përhapjen e koronavirusit. Vendosja e kamerave të sigurisë, të bëhet e mundur që aktet e veçanta për çështje të caktuara kryesisht të sigurohen nëpërmjet shërbimit postar apo postës elektronike, të bëhet i mundur caktimi i orareve të përshtatshme nga gjykatat, lidhur me proceset gjyqësore në salla gjykimi në zbatim të rregullave të përcaktuara vetëm në prani të avokatëve. Zhvillimi i proceseve online nëpërmjet platformave Zoom, Skype, të jepet menjëherë kompensimi në vlerë financiare për çdo avokat. Në të kundërt, çfarë do ndodh? Do vijojë me grev. Mes problemeve që ka, drejtësia shqiptare vuan nga proceset e stërgjatura që kanë shkaktuar stoqjet dosjesh në të gjitha shkallët e gjyqësorit, edhe që natyrisht me pandemin do ta përkeqësojë më tej situatën. Për Top Channel, Anila Hoxha. Nëse je pranë një vendi ngjarjeje, nëse je pranë një aksidenti, nëse sheh abuzim pushteti ose personi që shkel ligjin, ti raporto në Top Channel. Mund të dërgoni imazhe me pamje filmike në Viber dhe WhatsApp në numrin e newsroomit ton 069 31 31 311. Ti raporton. Lajmi tani je ti. Maturantët janë ankth më shumë se të gjithë gjimnazistët për atë se çdo të ndodh me provimet e tyre, tashmë që shkolla ka javë që është mbyllur. Drejtoresha e shërbimeve arsimore, Rezana Vrapi, sqaron për Top Channel se përmbajtja e tezave të maturës shtetërore do të ndryshojë si rrjedhoi e pandemisë së koronavirusit, ku vështirësia e testimeve nuk do të jetë e njëjtë me të viteve të shkuara. Frenki Çipi është maturante në gjimnazin Qemal Stafa. Për shkak të mbylljes së shkollës dhe ndjekjen e mësimit online përmes platformave digjitale, 18 vjeçaria tregon vështirësitë me këtë metodë mësimdhënie, si dhe stresin që po kalon kur mendon se data e provimeve të maturës po afron. Është pak më e vështirë sigurisht të komunikosh nëpërmjet pajisjeve elektronike, nuk je gjithmonë aty për ta pyetur mësuesen fal përsërit edhe një herë se nuk e kuptova, ose për të marrë një shpjegim direkt të një ushtrimi, për të pasur një bashkëbisedim interaktiv me mësuesen, apo për të konsultuar diçka me një shok apo një shoqe, por që prapë ne po përpiqemi shumë që të funksionojë edhe në këtë mënyrë. Më tremb që nuk do jem me gjithë shokët dhe shoqet e mia duke i ndarë këto emocionet e vitit fundit të gjimnazit edhe këto njohurit apo përsëritje që duhet i bëjmë këtë muaj në fundit, por gjithashtu edhe fakti se ndoshta ai stresi që do akumulojmë gjatë gjithë kësaj kohe do ndikojnë edhe në notën përfundimtare që do marrim në testet e maturës. Por e pyetur nga Top Channel, drejtoresha e shërbimeve arsimore Rezana Vrapi sqaron se përmbajtja e tezave të maturës shtetërore do ndryshojë si rrjedhoi e pandemisë së koronavirusit, ku vështirësia e testimeve nuk do të jetë e njëjtë me ato të maturave të shkuara. Duke marrë të gjitha rrethanat në cilat maturantët kanë punuar këtë periudhë, vendosëm që të gjitha mësimet të cilat janë bërë jo në kushte të pavorshme, siç është klasa, ato do të hiqen nga programi i maturës shtetërore. Ajo çfarë unë do të sugjeroja është të fillojnë me përsëritjen gradualisht, të
vitit të parë, të vitit të dytë, ta marrin me qetësi. Në asnjë moment ne nuk po mendojmë që të kemi një test i cili të vendosi sërish në stres. Ky është një merak shumë i madh i çdo specialisti. Fati i provimeve të maturës varet nga përgjigjja e ekspertëve se kur përfundon pandemia e koronavirusit. Megjithatë, Ministria e Arsimit ka përgatitur disa skenar të mundshëm. Në varësi gjithmonë të mënyrës se si do të precipitoj situata. Nëse ne do të kemi një kthim normal, po themi, dhe matura do të zhvillohet në datat e caktuara, patjetër që ne kemi gati testet të reduktuar. Ne dim që tashmë kaq periudhë gjatë kohe ku nxënësit kanë qenë të izoluar, ka krijuar një lloj stresi psikologjik. Ne kemi gjykuar si specialistë që në shërbimeve që të bëjmë një lloj lehtësimi të testit. Nga ana tjetër, nëse ne shohim që situata nuk është edhe aq mikprise, po themi në periudhën që ne do të vijoj, patjetër ne kemi gati edhe një skenar tjetër për një shtyrje ndoshta të maturës shtetërore. Është gati testi siç duhet bëhej nëse nuk do të kishim këtë pandemi, është gati teza tjetër se si do të jetë nëse fillon në datat e caktuara dhe është gati edhe testi nëse do të ketë shtyrje. Më shumë se kur në këto ditë izolimit, fëmijët janë të rrezikuar nga lundrimi i pakontrolluar në internet. Së fundmi janë mbyllur 74 faqe pornografike me fëmijët, të aksesueshme edhe në Shqipëri. Juli Ristani bisedoi me psikologen për fëmijë Ediona Braho, që jep këshilla për prindrit. Jetojmë në kohë karantine dhe fëmijët tanë po e zhvillojnë mësimin online. Kjo ka rritur rrezikun që ata të ekspozohen edhe ndaj faqeve pornografike me fëmijë, por njëkohësisht i jep edhe më shumë mundësi grabitqarëve seksual që t'i identifikojnë viktimat dhe t'i përndjekin më pas ata. Lidhur me këtë çështje, ne do të zhvillojmë një bisedë me psikologen Ediona Braho. Zonja Braho, ditët e fundit platformat i sigurt.al dhe Facebook kanë mbyllur në bashkëpunim me policinë tonë të shtetit 74 faqe pornografike me fëmijë, të aksesueshme dhe në Shqipëri. Ç'mendim keni në lidhje me këtë zhvillim? Duket një numër goxha i lartë që të bën të mendosh se pavarësisht se ne nuk kemi statistika, nuk kemi studime të caktuara për këtë fenomen, përsëri kjo është një shifër e cila vërtet që ka një kërcënim ndaj fëmijëve në internet, fëmijëve shqiptar në internet. A keni patur ju gjatë kësaj kohe ankesa nga të rritur apo fëmijë, adoleshent? Po, më ka ndodhur që të kem pasur, edhe pse pak raste. Cilat janë simptomat që shoqërojnë një fëmijë pasi është përballur me faqe pornografike me fëmijë në internet? Fëmijët kanë mekanizmat e tyre, kanë mënyrat e tyre se si i fshehin apo nuk i transmetojnë dot si ne të rriturit disa gjëra. Por ata janë të shqetësuar. Ne shohim për shenja, një fëmijë i cili mund të jetë ekspozuar ndaj materialeve të tjera, është një fëmijë i friksuar, është një fëmijë i traumatizuar në thelb dhe mund të ketë gjithashtu ndryshime të rëndësishme në sjelljen e tij, në marrëdhëniet me shoqet, me shokët, me prindrit. Në raport thuhet se periudha e karantinës u ka dhënë mundësi më të mëdhaja si të rriturve dhe të vegjëlve që të lundrojnë më shumë në internet dhe të jenë më të ekspozuar ndaj këtyre faqeve. Po ashtu ka dhënë edhe më shumë mundësi grabitqarëve seksual që të gjejnë viktimën e radhës dhe ta përndjekin atë. Kur prindja ankohet që fëmia më rin shumë gjatë në celular, në internet, ky është një flamur i kuq. Një nga udhëzimet kryesore që duhet u jepet prindërve dhe familjeve, por në përgjithësi gjithë institucioneve që merren me edukimin edhe me rritjen e fëmijëve, ato që ofrojnë akses në internet është që duhet vendosin filtra. Te kompania që ofron internetin duhet të zgjidhen disa opsione sigurie që materialet e dëmshme pornografike të bllokohen automatikisht, të ketë mure mbrojtëse. Pas pak në lajme do të ndiqni autoritetet në Britaninë e Madhe njoftuan për 828 viktima në 24 orë ose 2 fishi i bilancit të një dite më parë, ndërkohë 534 pacient humbën jetën në Itali, ndërsa kryeministri Conte deklaroi se maska dhe distancimi do të mbahen derisa të dalë vaksina. Duke risjellë deklaratën e ish-kryeministrit francez në 2017 se ishte i lumtur që vizitonte Wuhanin, ose siç e quante ai Franca e vogël, hidhen dyshime se laboratori aq shumë i debatueshëm për koronavirusin është ndërtuar nga një bashkëpunim mes Pekinit dhe Parisit. Edicionit, faqja më e klikuar e internetit e shqiptarëve. Gjithçka që ndodh në vend, rajon dhe botë. Gjithçka nga aktualiteti, sporti dhe argëtimi. Me një dizajn të ri dhe shumë praktik, si në versionin desktop dhe atë mobile. Topvischannel.tv, të parët për shqiptarët.
Si të aplikosh për leje dhe si jepet aprovimi dhe refuzimi pas çdo kërkese në Albania dhe cilat janë ankesat kryesore të qytetarëve në këtë javë të pandemisë. Do të ndjekim tani bashkë Endi Tufën. Albania është kthyer në kryefjalën e ditës në këto ditë të vështira të izolimit të qytetarëve dhe të kufizimit të lëvizjes së tyre. Në një intervistë për Top Channel, drejtoresha e përgjithshme e Akshit, Mirlinda Kaçanaj, tregon më tepër rreth veprimtarisë së portalit dhe shërbimeve të reja të Albania. Mund të them vetëm lejet e kërkuara nga këmbësorët ditën e sotme kanë qenë 120.000 për kryerjen e nevojave bazike, për pazar, për vajtje informacie e tjerë. Gjithashtu, shërbimi që është shtuar ditët e fundit, përdorimi i makinës private për të shkuar në punë apo këmbësorët për të shkuar në punë. Deri tani kanë pasur përdorim 21.000 aplikime për fashën orare të zakonshme, se është aplikim javor, dhe rreth 37.000 aplikime ditore për punën me turne ose për orare të tjera. Ndërkohë nga kjo javë janë shtuar shërbime të reja në Albania, të cilat përkthehen në mundësi të reja lëvizje për qytetarët. Shërbimi i ri që u lançua vetëm dje në mëngjes, dalje për arsye shëndetësore, ku një person shoqëron familjarin e vet për të shkuar te mjeku, ka pasur 7.300 përdorime. Gjithashtu, vërtetimi për subjekt ekonomik të hapur ka pasur deri tani rreth 14.000 përdorime. Duket qartë që Albania është e lehtë jo vetëm në funksion, po dhe procedura e dhënies lejeve është shumë e lehtë. Po si funksionon kjo mënyrë me njëhershme aprovimit apo refuzimit për lejet e kërkesave të ndryshme? Një atribut që deri më tani e kishte policia e shtetit. Hyn logohet, janë mbi 4 baza të dhënash që ndërveprojnë në korale, është baza e dhënave të tatimeve e gjendjes civile, e pensioneve, është baza e të dhënave karantinës, është baza e të dhënave të mjeteve. Të gjitha këto në pak sekonda koordinojnë me njëra tjetrën dhe aprovimin nëse plotësohet kondita, pra nëse një punonjës i regjistruar i një biznesi i cili mund të kryejë aktivitet, në pak sekonda leja është e marrë. Megjithatë nuk mungojnë as ankesat apo kërkesat për suport nga Albania. Mund të tingëlloj pak çuditshëm, po ankesat kryesore kanë qenë për reset passwordi. Kanë harruar kredencialet, kanë harruar përgjigjet për pyetjet e sigurisë, kanë ndruar emailin apo telefonin. Të gjithë këta kanë kërkuar suport dhe janë asistuar. Por mund të them që numri përdoruesve është dyfishuar, vetëm për leje deri tani kemi 2 milion përdorim. Ky dyfishim i numrit të përdoruesve tregon qartë një qasje më të madhe të qytetarëve ndaj teknologjisë. Sot më shumë se kur jemi të motivuar të plotësojmë nevojat e gjithëve në çdo kohë. Biznese që hapen me leje, por nuk do të kenë punë. Mes tyre janë hotelet që nuk presin dot pushues dhe agjencitë turistike që nuk kanë asnjë lëvizje. Ndjekim si Dorela Gjoni. Nga sot bizneset që morën aprovimin në Albania do duhej të nisnin aktivitetin normalisht. Por sa ju vlen kjo disa prej bizneseve të listuara nga qeveria në një kohë kur të gjithë qëndrojnë në shtëpi dhe kufijt vijojnë të mbyllur. Ne biseduam me Stefan Pingulin, i cili drejton një prej hoteleve në periferi të kryeqytetit. Ne nuk mund të diskutojmë për asnjë lloj hapje, në qoftë se nuk merret një vendim i përgjithshëm ballkanik qoftë dhe i qeverisë tonë, që të hapi kufijt qoftë me Kosovën, me Maqedoninë ose me Malezi. Tu s'ka mundësi as lëvizësh. Se mirë, ata zënë dakor, marrin përsipër, shkojnë në televizin që nga Andej, që nga Saranda, po them, ose që nga Shkodra, që të vinë këtu. Kush lejon televizion? Edhe ne çfarë kërkojmë? Kërkojmë vetëm një rregullim të vogël, në mënyrë që ne të kemi mundësi të mbajmë ekipin gjallë, sepse qeveria thotë me gjithmonë mbajini hapur, bëni si doni, por duke na thënë mbajini hapur, na vënë një konflikt shumë të madh me punonjësit. Dhe ne e vujmë të punë se pak se s'kemi punonjës, po përveç të tjerave që s'kemi punonjës, ne s'kemi as mundësi që t'i pagojmë si duhet ato dhe kemi dëshirë t'i pagojmë si duhet. Unë them që është e parësyeshme që të luhet pa top. Hape ti se edhe mund punosh, çdo më thënë edhe mund punosh. Ndërkohë akoma më absurde është situata për agjencitë turistike që siguruan leje në Albania. Për çfarë i shërben kjo Florida Zanit në biznesin e saj? Nuk ka sens sepse transporti ajror, transporti toksor, kufijt janë mbyllur. Thjesht ne vazhdojmë paguajmë taksa, detyrime, sigurimet shoqërore që ndërkohë kemi paguar, dhe ke pjesa e pagës luftës që do na ndihmonte minimalisht për 3 muaj, nuk jemi përfshirë. Qirinj dhe lutje në kishën e Laçit, besimtarët i drejtojnë vendit të shenjtë dhe kërkojnë që situata të kalojë sa më shpejt. Ndjekim Kristiana Pemaj.
Dhjetra besimtar i janë drejtuar kishës shëndot në një farë mënyre duke sfiduar edhe COVID-19 për të lutur dhe për të ndezur qirin, siç thon ata. Janë duke u lutur për familjet e tyre, por edhe për Shqipërinë, që kjo situatë që ka përfshirë si pasojë e COVID-19-s të kaloj. Keni ardhur nga Tirana në kishën e Laçit? Po, në kishën e Laçit. Besojmë shumë, është një vend shumë i shenjtë, ka bë mrekulli. Për çfarë do lutemi sot? Do lutemi për shëndetin tonë dhe të gjithë familjarëve të dashurve tanë, edhe për gjithë njerëzimin bërë. Nga dilmishti. Keni ardhur për të lutur? Për të lutur, na largov Zoti viruset, gjithat këshijat inshallah. Ma ka shte marrë e zakonshme, po si do që tjetë, ne ardhëm. Ju kishit frikë? Absolutisht, asë lloj frike. Rrim me distancë 2 metra, me të pajis me masa, me doreza. Po për të lutur për veten dhe për familjen, dhe të mbaroj sa më shpejt ky smundje. Më shumë se kur njerëzit kanë nevojë për lutje në këtë kohë pandemie, thot Atmirash Marinaj. Gjendja është që ashtu që shiftin, ka pak njerëz që do të vinë, sigurisht në këtë kohë pandemie, në këtë kohë shtypjet psikologjike, halle shumëta, njerëzit ka nevojë për një lutje. Kjo është e marta e 6 e shëndot që gjen këtë kishë me kaq pak njerëz. Raporti i reporterëve pa kufi për lirinë e shtypit për vitin 2020 e rendit Shqipërinë në 2 vende më poshtë se një vit më parë. Reporter pa kufin ka prezantuar raportin për lirinë e shtypit për vitin 2020 me 180 vende të përfshira në klasifikim. Shqipëria renditet e 84 në raport, 2 vende më poshtë nga një vit më parë. Në raport thuhet se në 2019 qeveria shtoi përpjekjet për të kontrolluar mediat me arsyetimin e luftimit të lajmeve të rreme. Në dhjetor, shumica e qeverisë votoi në parlament një paketë antishpifje që shtrëngon rregullimin e mediave në internet, duke kufizuar lirinë e shprehjes, informacionit dhe shtypit, si dhe duke qenë në kundërshtim me praktikat më të mira ndërkombëtare. Ligjet rrezikojnë të rrisin censurën dhe t'i bëjnë gazetarët më të brisht përballë trysnisë së qeverisë, thuhet në raport. Megjithatë, presidenti i vendit ka vënë veto ndaj ligjeve dhe ato sërish janë në parlament, thuhet më tej. Ligjet janë kritikuar dhe nga organizata për lirinë e shtypit, përfshirë gazetarët pa kufijin dhe Parlamentin Evropian. Ato, thuhet në raport, do të përkeqësojnë më tej situatën e lirisë së shtypit në një vend ku qeveria rregullisht kufizon qasjen e gazetarëve në informacione zyrtare dhe kontrollon tregun televiziv përmes licencave të transmetimit. Raporti ndalet edhe tek situata e krijuar pas tërmetit të vitit kaluar, kur u arrestuan 2 gazetarë dhe një aktivist për përhapje lajmesh të rreme dhe shkaktim paniku. Disa media online u mbyllën. Ndërsa me shpërthimin e krizës së koronavirusit, kryeministri i vendit i bëri thirrje qytetarëve që të mbrohen ndër të tjera dhe nga mediat. Sulmet fizike dhe rastet e shpifjeve të ngritura gjithnjë e më shumë nga zyrtarët kundër gazetarëve vazhdojnë të nxisin klimën e pasigurisë dhe frikësimit. Kjo thuhet në raport në kombinim me gjuhën denigruse të politikanëve, i shndron gazetarët në shënjestra të mundshme sulmesh. Pas publikimit të raportit, i menjëhershëm ka qenë reagimi i presidentit Ilir Meta, i cili ka shprehur shqetësim për regresin. Ai ka kërkuar qeverisë të rishohë paketën antishpifje për të adresuar paralajmërimet e reporter pa kufi dhe ka shprehur në përfundim mirënjohjen dhe solidaritetin me mediat në misionin e tyre heroik në shërbim të informimit të publikut. Në krye të klasifikimit për lirinë e shtypit qëndron Norvegjia, ndjekur nga Finlanda dhe Danimarka, ndërsa në fund qëndron Korea e Veriut. Kosova zë një vend më të mirë krahasuar me një vit më parë të 70-tin. Po ashtu dhe Bosnia-Hercegovina renditet në një vend më të mirë se vendet e tjera të Ballkanit, në vendin e 58. Serbia renditet e 93-ta, Maqedonia e Veriut e 92-ta, ndërsa Malizi ka performancën më të keqe në vendin e 105. Kosova del nga bloku i Serbisë dhe fiton më në fund pavarësinë e rrjetit energjetik dhe tashmë operon me Shqipërinë. Ndjekim Alberta Ashanin. Kosova ka fituar pavarësinë e rrjetit elektrik duke dalë përfundimisht nga bloku rregullues i Serbisë. Si rrjedhoi operatori i sistemit të transmisionit dhe tregut KOS, do të nisë operimin si blok rregullues në sistemin energjetik evropian brenda bllokut Kosovë-Shqipëri. Kjo do t'i mundsoj kostit alokimin e mjeteve për shfrytëzimin tranzit të linjave për energjinë, që deri tani merrte Serbia, si dhe shtrirjen e autoritetit në veri të vendit. Këto janë 2 koste mund t'i dallojmë, kostaja e mbulimit të humbje në pjesën veriore të Republikës së Kosovës dhe kostaja që pala serbe e ka shfrytzuar rrjetin tonë ndërkombëtar apo interkonektiv që
Këto dy raste do trajtohen veçantë me bisedime me faktorin ndërkombëtar. Kjo arritje do t'i hap rrugë dhe funksionimit të linjës 400 kV për transmetim të energjisë me Shqipërinë. Pra me bërjen e kostit operator me të drejtat të barabarta me homologët e tij evropian, gjë që i hap rrugë interkoneksionit prej 400 kV me Shqipërinë, një interkoneksion i cili ka qenë aty që prej shumë vitesh, mirë po nuk është funksionalizuar deri më tani. Funksionalizimi i linjës dhe pavarësimi kishte mbetur peng shkak i bllokadës së Serbisë, me gjithë marrëveshjet e arritura në bisedimet në Bruksel. Nga kjo energji, Serbia që nga viti 2008 ka përfituar mbi 65 milion euro. Por energjinë e shfrytzuar për banorët e veriut, së fundmi autoritetet vendore kishin bërë tërheqjen e energjisë nga rrjeti evropian në mënyrë të paautorizuar, e që borxhi ka vlerën e mbi 18 milion eurove. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë. Arti shqiptar është në zi pasi u shua një nga ikonat e kinematografisë shqiptare. Aktori, skenaristi dhe regjizori i njohur Rikard Ljarja u nda nga jeta në moshën 77 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Miq dhe kolegë sjellin kujtimet e tyre dhe nënvizojnë rolin e rëndësishëm të Rikard Ljarjas në kinematografinë shqiptare. Ndjekim Jetona Koçibellin. Arkëmorti me trupin e pajet të Rikard Ljarjas u shoqërua vetëm me 3 makina për të përmbushur amanetin e fundit të tij, të prehej në Shkodrën e dashur, sepse nga rrugët e saj ai erdhi. Det ku je, sepse Rikardi nuk është më. I madhi artist, i shtrenjtë mik e hokatar në tavolina, nuk do të dëgjohet, por arti i tij patjetër do të jetojë. Edhe me ty, Danik. Edhe me ty jam sjellur keq. Do të ndihmosh. Si gjithmonë. Unë dhjetë karrikën atje ke kafeneja që rishim bashkë, bosh. Unë është shumë e madhe. Unë jam trondit sot mjesë kam marrë vesh. I pam se si 3 makina unë nisën drejt Shkodrës për të përcjell një hero të kinematografisë. Po kjo zvaret në dorë tonë. Do t'i nështrojme, s'kemi që bëjmë. Ju falenderoj. Po shofën paraj se i them kaq. Një figurë kaq e madhe do ishte gjithë publiku jashtë do rtërkiste. Vdekja e pazakont, Rikardi kërkon edhe kohën e pazakont. Ai kishte një defekt. Defektin e kishte si njeri, sepse ishte më i mirë se ç'dukej. Ai ka qenë një nga njerëzit e pazëvendësueshëm. Lajmi trish për gjithë ne, sidomos për ata miq që së bashku me të përbënin grupin e Kino Studios, që përfaqësojnë atë epokë të jetës së Rikard Ljarjas, ku gjithçka ishte fokusuar tek filmi, aktrimi dhe krijimi. Le të shkojmë me rrugicat që kërkonin diell dhe kujtimet e mikut të tij, me Vlan Shanaj. Ishte artist kompleks, jo vetëm aktor, jo vetëm paqe, jo vetëm një liri, jo vetëm dashuri. Por kishte muzikën, pjesë të tij, kishte pikturën, kishte prozën. Ishte artisti më kompleks që kam njohur në jetën time, dhe padyshim njeriu që të jetë vetëm paqe. Në çdo rast të jetës ku takohesh me Rikardin, do merri një mesazh të madh, mesazhin e dashurisë. Rikard, faleminderit në mësorët të tesin të ndesh. Ky është Rikardi. Rikardi të jetë leksione festikurie dhe dashurie. Në jetën e tij ai flinte dhe zgjoi me filmin, kërkonte të përsosurën ekzistencën njerëzore, artin e vërtet. Prandaj në këtë përcjellje të fundit mbase më shumë se kushdo tjetër do t'i shkonte një rekujem nga Mozarti, preferuari i tij. Edhe një tjetër kujtim na vjen tani nga Piro Milkani. Dritan Shkaba ishte një personazh simpatik dhe u bë shumë popullor bashkë me Roza Anagnosin dhe me Ndrek Lucën, në 3 personazhet e këtij filmi. Dhe kështu vetë ju interpretoj rolin në një rol tjetër edhe me mua dhe me Gzimer e Barën tek filmi Nga dënimi i vdekjen në vitin 1967. Pra, përveç komisarit të dritës, do të veçoja edhe Dedën tek filmi Rrugë të Bardha. Një personazh kaq njerëzor, kaq human, kaq i thjeshtë. Rikardi ishte një njeri i komunikueshëm, i dashur, i kulturuar. Alo,
Alo, më dëgjon? Zana, pse e bëhet gjithë këtë zhurmë? Ja unë për pak zbrestru. Familjar, miq dhe kolegi dhanë sot lam të mirën e fundit sipas amanetit që kishte lënë i ndjeri Rikard Larja që të prehej në Shkodër. Me së dhimbjes së madhe për bashkëshortin, por dhe kolegun e saj, Marita Larja gjeti forcë për të dhënë fjalët e fundit. Ndjekim Klodian Zhivanin. Amaneti u përmbush. Rikard Larja do të prehet përjetësisht në banesën e fundit në varrezat e Rmajit, në Shkodër, në qytetin ku lind dhe ku rrit. Në një ceremoni të ngushtë familjare, për shkak të rregullave të diktuara nga Covid-19, të afërm dhe pak miq i dhanë lam të mirën e fundit ikonës së kinematografisë shqiptare. Është një përcjellje ka gjë thjesht, por shumë shpirtërore. Mesazhet pafund janë gjitha, vetëm që kanë dalluar pjesën njerëzore, atë pjesën e mirë të Rikardit. Ne falenderojmë me shpirt që thyet këtë vështirësi dhe jeni këtu me ne sot. Është shumë më e bukur, shumë më njerëzore, kaq thjesht. Faleminderit të gjithëve. Aktori, skenaristi e regjizori i 10 produksioneve kinematografike dhe mjeshtri skenës teatrale u shua në moshën 77 vjeçare duke lënë pas një thesar artistik. Unë Rikardin e shoh, domethënë pak si perëni. Pak si perëni, jo vetëm për teatrin, jo vetëm për filmin, por i ka keni Zoti edhe me shkru, me menu, e me u shpreh shumë bukur, gjithmonë në pozicionin e tërhekur. Asnjëherë nuk ka dashur më duk, saqë unë sa mora vesh lajmin, kam thënë ai duhet ta ketë lidhje me atjenel që ka dashur mos pe pas ka vallëk. Arti dhe kultura shkodrane këto ditë është në zi, pasi ka pësuar 3 goditje të rënda, me humbjen e Gëzim Kryes, Rikard Larjes, ndërsa aktori Bruno Shllaku po kalon momente të vështira shëndetësore. $534 pacient humbën jetën sot në Itali, ndërsa kryeministri italian Conte deklaroi se maskat dhe distancimi do të mbahen derisa të dalë vaksina. Kryeministri italian Giuseppe Conte deklaroi se mbajtja e maskave dhe distancimi social do të jenë të detyrueshme derisa të gjendet vaksina për COVID-19 apo një terapi efikase kundër sëmundjes. Conte paraqiti një listë me 5 pika që përmbledhin planin e përgjigjes së qeverisë së tij ndaj krizës shëndetësore. Aty hyn përforcimi i shërbimeve të parandalimit për të shmangur përsëritjen e rasteve, si ato të shpërtimit të infektimeve në azilet e pleqve, strukturat e kushtuara ekskluzivisht trajtimit për koronavirus, një plan hetimi epidemiologjik i bazuar në teste serologjike, si dhe aplikacioni i gjurmimit të imunëve që do të shkarkohet në bazë vullnetare. Conte sqaroi se plani i kabinetit të tij duhet i vinë në ndihmë lehtësimit të masave kufizuese që përfundojnë në 4 maj. Shumë qytetarë janë të lodhur dhe do të donin një zbutje të këtyre masave ose dhe shfuqizimin e tyre të plot. Edhe unë do doja të jem në gjendje të them, le të rihapim gjithçka me një herë, por kjo do të ishte e papërgjegjshme, u shpreh ai. Kryeministri italian shtoi se njerëzit do të nxiten të shmangin orët e pikut të trafikut, si dhe të favorizojnë transportin alternativ. Në Itali, bilanci i vdekjeve brenda 24 orëve të fundit u rrit sërish në 534, 203 nga të cilat vetëm në Lombardi. Në Spanjë, sa kaq përhapja e infeksionit vazhdon ngadalësimin, edhe pse ka patur një shtim të testimeve. Në Austri situata duket mjaftueshëm mirë, ajsa qeveria ka vendosur të lejojë hapjen e bareve, restoranteve dhe kishave në 15 maj, nëse numri të infektuarve me koronavirus nuk rritet sërish, deklaroi kancelari Sebastian Kurz. Austria ishte ndër të parët vende që i lehtësoi masat e izolimit, duke lejuar në fillim çeljen e dyqaneve me sipërfaqe më pak se 400 metra katror. Britania e Madhe sa kaq vazhdon të përpolitet me 823 viktima të shënuara brenda 24 orëve të fundit. Ky bilanc përbën një tjetër rritje krahasuar me rënien e numrit të vdekjeve që u vure gjatë fundjavës. Këshilltarët e qeverisë po mblidhen të diskutojnë nëse mbajtja e maskave duhet të jetë e detyrueshme. Ndryshe nga dje kur në Britaninë e Madhe u shënuar rënja më e madhe e numrit të vdekurve, sot autoritetet njoftuan 828 ose dyfishi shifrës së djeshme. Korrespondenti ynë në Londër, Arben Mana, i thotë se kjo shifër jo domosdoshmërisht nënkupton se gjendja është duke u përkeqësuar. Arben Mana është live nga Londra. Arben, të përshëndes. Përse mendon se nuk është dhe aq i keq ky lajm që kjo shifër që sapo ne anuncuam pak më parë? Përshëndetje Monika, nuk besoj domosdoshmërisht se është lajm i keq, edhe pse në grafik duket si i tillë,
pikërisht për faktin, pra për metodologjinë e grumbullimit të dhënave këtu në Britani të Madhe. Për shembull, nga kjo shifër që është publikuar sot, jo domosdoshmërisht janë vdekje në 24 orët e fundit. Për shembull, rreth 49 prej tyre kanë ndodhur në muajin mars dhe rreth 500 janë vdekje të ndodhura gjatë shtunës, të dielës dhe ditës së djeshme. Por, thënë kjo, autoritetet këtu mendojnë dhe është pikërisht Instituti i Studimeve Kombëtare, i cili thotë se shifra reale mund të jetë rreth 40% më e lartë nga ato të publikuara, çka do të thotë që momentalisht Britania e Madhe mund të jetë rreth shifrës së 25.000 viktimave, ndërkohë që ka dy lajme inkurajuese, është paksuar numri i shtrimeve në spitale dhe ndërkohë që ka një rënje të dukshme të rasteve pikërisht këtu në Londër, e cila ka qenë konsideruar si Lombardia e Britanisë së Madhe. Monika. Ndërkohë ka dhe lajme inkurajuese ndër të tjera për vaksinën që po punohet në Oxford, apo jo? Lajmi në fakt vjen nga konferenca e përditshme në Downing Street, ku Ministri i Shëndetësisë Matt Hancock deklaroi se provat për zhvillimin e analizave në qenë prova pra në qenet njerëzore do të fillojë ditën e enjte, pra pas 2 ditësh, dhe mendohet që Britania e Madhe ka investuar edhe 22 milion sterlina të tjera pikërisht për këtë projekt, ndërkohë që ekziston edhe një projekt tjetër përveç atij të Universitetit të Oxfordit, bëhet fjalë për Imperial College London, të cilët po punojnë paralelisht, por mendohet sipas ekipit të Oxfordit, kjo vaksinë do të jetë e gatshme në muajin shtator dhe Britania e Madhe ka investuar ndoshta më shumë se gjitha vendet e tjera pikërisht për prodhimin e vaksinës. Mendohet që në vaksinën e Oxfordit është një virus i padëmshëm marrë nga një shimpanze, të cilës pastaj në mënyrë gjenetike është inxhinieruar në mënyrë të tillë që të vendoset Covidi, dhe prova do të bëhen pikërisht me pacientë të Covid-19. Britania e Madhe ndërkohë ka nënshkruar edhe rreth 3 marrëveshje me prodhues farmaceutik britanik, si edhe disa të tjerë pikërisht për prodhimin e disa miliona flakonave në muajin shtator, por kuptohet nëse do të ketë erën nga pas ky proces, mendohet që miliona të tillë do të prodhohen deri në fund vitit. Nuk duhet ta fshejmë që të gjithë ne mezi po e presim për të dalë nga kjo situatë. Arben, kryeministri Boris Johnson duket sikur po rikthehet në krye të detyrës, edhe pse zyrtarët thonë se ai nuk është duke punuar zyrtarisht. Madje ka pasur një telefonat me presidentin amerikan Trump, apo jo? Po, telefonata është zhvilluar sot në mesditë mes Boris Johnson dhe presidenti amerikan, përveç kortezisë dhe falënderimit për interesimin e Trumpit gjatë kohës që Boris Johnson ishte në spital. Ata kanë diskutuar dhe për koordinimin ndërkombëtar të përpjekjeve për të luftuar Covid-19, ndërkohë që Boris Johnson ka planifikuar që këto 2 ditë të ketë edhe një audiencë me mbretreshën, do të thënë që audiencat me mbretreshën zhvillohen çdo javë, por duke qenë se kryeministri ka qenë i smur që prej datës 5 prill e fundit që ka pas me mbretreshën, audiencë ka qenë në datën 1, do të jetë, kuptohet, kjo nuk do të jetë një audiencë drejt për drejt, por kuptohet përmes Skype-it. Pra kryeministri ndërkohë ka zhvilluar biseda edhe me udhëheqës të tjerë ndërkombëtar, edhe pse zyrtarët e Downing Street thonë që ai nuk po punon zyrtarisht dhe nuk është rikthyer punës zyrtarisht, ndërkohë që është mjaft aktiv praktikisht në punën e qeverisë. Arben Mana, unë falenderoj për këtë shtjellim çështjesh që biseduam së bashku drejt për drejt nga Londra mbi situatën e Covid-19 në Britaninë e Madhe. Greqia është alarmuar në një kamp refugjatësh ku janë konfirmuar 150 raste me Covid-19. Detajet për më tepër na i sjell Aleksandër Marku nga Selaniku. Aleksandër, të përshëndes, si është e vërteta? Po, Monika, 156 raste sot, nga të cilat 150 në një kamp refugjatësh, e kishim thënë në lidhjen e dieshme që është gjetur një 28 vjeçare somaleze me Covid-19 dhe në gjithë kampin prej 500 vetash sot janë regjistruar 150 raste të tjera. Dhe do të duket edhe në ditët e ardhshme nëse shpërndarja, ky shpërthimi këtyre rasteve do të ketë pasoja. Për sa i përket numrit të viktimave, sot kemi 5 të vdekur dhe numri total i tyre 121. 59 persona vazhdojnë të trajtohen në terapi intensive. Nga 2401 raste që ka gjithsej Greqia me Covid-19, 78 janë fëmijë të moshës deri në 17 vjeç. Asnjë prej tyre nuk ka humbur jetën. 715 prej tyre, do me thënë më shumë se 1/3, janë trajtuar në spital dhe mbi 460 kanë dalë nga spitali. Por sot janë shokuar autoritetet mjekësore
nga vdekja e një 35 vjeçari i cili nuk ka pasur asnjë sëmundje tjetër. Është rasti i dytë pas atij të një gjermani 39 vjeçar para 2 javësh që ka humbur jetën duke mos pasur asnjë sëmundje tjetër. Masat, sa i përket masave dhe lehtësimit të tyre, ato që do të hapen për herë të parë në Greqi, madje në 27 prill, sipas qeverisë greke, janë gjykatat e shkallës së parë dhe hap pas hapi dyqanet e vogla, sepse ka një frikë që ekziston nga qeveria se mbi 100.000 bizneset vogla do të mbyllen, nuk kanë për të hapur fare. Sa i përket turizmit, duket se ka një bashkëpunim midis ministrave të turizmit të Bashkimit Evropian. Ata bisedojnë për një pasaport mjekësore, ashtu quajtur vërtetim mjekësor. Çfarë do të thënë kjo që, për shembull, nëse një shtetas gjerman kërkon të vi me pushime në Greqi, do të bëj një test të menjëhershëm, një test para prak në aeroport, në qoftë se do të dalë negativ, do të lejohet të udhtoj për në Greqi. Dhe duke përfunduar me një lajm ekonomik, guvernatori i Bankës së Greqisë, pak çaste më parë, ka përjashtuar skenaret ogurzeze për ekonominë e Greqisë për një recension mbi 10%, ka thënë që skenaret deri tani me të dhënat e deri tanishme janë nga 4 deri në 8% recension për sa i përket këtij viti. Monika. Aleksandër Markut, falenderoj për këto shpjegime të mëtejshme sa i përket COVID-19 në Greqi, por sidomos rastit më të fundit që sapo lajmërove mbi vdekjen e 35 vjeçarit, sepse sa herë mendojmë që po kalon kjo emergjencë, na duhet një rast i tillë që të kthjellohemi për mëtej dhe të ruhemi. Falenderoj për informacionet. Eci mëtej. Presidenti amerikan Donald Trump lavdëron testimet dhe përshëndet punën e administratës në të gjitha shtetet. Presidenti amerikan Donald Trump përshëndeti punën e administratave të tij për testimin e gjerë të bërë në të gjitha shtetet mes pandemisë koronavirus. Kjo vjen pasi disa guvernatorë nga të dy partitë politike thonë se u mungojnë furnizimet për testimet që u duhen dhe paralajmërojnë se mund të goditen nga një valë e dytë e infeksioneve, duke pasur parasysh se njerëzit pa simptoma ende mund të parahapin sëmundjen. Presidenti ka krahasuar vazhdimisht ditët e fundit shqetësimet e guvernatorëve për mungesën e aftësisë për testime me ankesat e mëparshme të shteteve, se nuk ishin respirator të mjaftueshëm për të përballuar parashikimet e qeverisë federale për individët që do të shtroheshin në spital gjatë shpërthimit të virusit. Qindra laboratori janë të gatshëm dhe të aftë. Disa prej guvernatorëve, si shembull, guvernatori nga Marylandi nuk e kuptoi mirë listën. Ai nuk kuptoi shumë atë që po ndodhte. Mendoi se tani do ta kuptoi. Është shumë e thjeshtë, por ata kanë një kapacitet të jashtëzakonshëm dhe shpresojmë të jemi në gjendje ta ndihmojmë atë. Ne do të punojmë me ta dhe me të gjithë guvernatorët ta Trump. Guvernatori republikan i Marylandit, Larry Hogan, tha se ai kishte kontaktuar të gjithë laboratorët në shtetin e tij që ishin në listë, por disa prej tyre janë federal dhe nuk mund të përdoren. Shtëpia e Bardhë thotë se kjo do të ndryshojë. Ekspertët e shëndetit publik thonë se vendi duhet të rrisë në mënyrë dramatike infrastrukturën e tij të testimit, nëse do që të rihap bizneset pa rrezikuar një rikthim të fortë të infeksioneve. Duke risjellë deklaratën e ish kryeministrit francez në 2017 se ishte i lumtur që vizitonte Wuhanin, ose siç e quante ai, Franca e vogël, hidhen dyshime se laboratori aq shumë i debatueshëm për koronavirusin është ndërtuar nga një bashkëpunim mes Pekinit dhe Parisit. Jam i lumtur që ndodhem në Wuhan, qyteti të cilin disa e quajnë Franca e vogël e Kinës dhe zemra e bashkëpunimit franco-kinez. Kështu deklaronte në vitin 2017 kryeministri i atëhershëm i Francës, Bernard Cazeneuve. Marrëveshja e arritur aso kohe parashikonte dërgimin e 50 shkencëtarëve francez në Wuhan në harkun e 5 viteve. Por 3 vjet më vonë, askush nuk hyri dot më në laboratorin P4, të cilin francezët praktikisht e dorëzuan duke i lënë kinezëve çelsat në dorë. Sot ky laborator është në qendrën e vëmendjes botërore. Sekretari amerikan i shtetit Mike Pompeo ka bërë thirrje për një hetim atje, pas teorive të shumta konspirative sipas të cilave COVID-19 mund të ketë dalë pikërisht nga ky vend. Prova të sakta nuk ka. Por edhe Emmanuel Macron thot se në Kinë ka ndodhur përfundimisht gjëra të cilat ne nuk i dim, ndërsa kancelarja Angela Merkel bëri thirrje për një transparencë më të madhe. Shqetësimet për sigurinë e kanë shoqëruar laboratorin e Wuhanit që nga lindja e tij si rezultati i bashkëpunimit mes Kinës dhe Francës. Në vitin 2003, kur SARS-i goditi Kinën, autoritetet e Pekinit deshën që t'i përmirësonin aftësitë e tyre përballë epidemive. Për këtë arsye u vendos krijimi i P4-s, ku studiohen patogjenët e klasës 4, e cila është grada më e lartë e rrezikshmërisë. Provinca e Hubeit ishte një zgjedhje natyrale sepse konsiderohej prej kohësh qendër e bashkëpunimit ekonomik franco-kinez. Në Wuhan kanë filiale një sër firmash të njohura franceze, përfshirë Peugeot, Renault, L'Oreal e të tjerë. Ideja që u besua Kinës një laborator i tillë i rrezikshëm i ka shqetësuar mjaft shkencëtar dhe ekspert prej kohësh.
Një laborator P4 është si një bombë atomike bakteriologjike, tha për Le Figaro një burim i cili preferoi të mbetej anonim.